Merrja u zemrën publikut për të mirë. Po. E vërtet. Se këto mendojnë që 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 je, mos u rrajt, mos u shit fake, se që unë si pe foli ka do fjallë, da nena që folin e këmunën më të ngllu keq. Vrehesh, edhe dukesh shumë keq jashtë. Kë nuk mundë mundë të kallzu mu çka bëjnë këtu, a luj, as luj, a hin debate, as hin debate, se unë jemi mas këti, unë e di që është puna. E kë nuk e di. Po mirë se gjithsesi ti ke 3 ditë këtu brenda, sa u bërë katërta ditë. Po. Nuk kam Gert unë. Po, që hyri direkt, që Unë nuk kam Gert. Gerti ka hyrë me maskë. Gerti ka hyrë me maskë, kështu që është në rregull. Do kohën tënde të gjesh të pozicionohesh, patjetër. Ata e mendojnë gjithmonë si vetja. Kristi ka luajtur që nga dita një. Kristi ka krijuar situatën më të madhe në shtëpi. Krevatin. Kristi ka krijuar. Dhe dje ça bëri, u shtri te krevati, la dy goca pa krevat për të shtrirë vetë. Qa është i ligë? Që aty është keq, domethënë. Qa është i ligë është? U e pasha një zëtë, të promë të shë, se mirë sa bësh hajde flajtë, sa të kamin. Unë e ta flejtë. Unë personalisht, në qoftë se ka dy gjëra që mendoj që jo në këtë shtëpi, po kudo, nuk luhet njeriu, është patjetër familja që është e paprekshme, po flas të disa gjëra të tjera është ushqimi dhe gjumi. Dhe këto e bëjnë çdo ditë si te ushqimi dhe si te gjumi. E kuptoj që 18 veta... Shyqyr që jam rrit pa pas, a vëdin? Shyqyr, se nëse i është arrit me sene, po. Është akoma ndoshta shumë shumë i keq, po, shumë i lazdrum, a vëdin? Po ja di kimetin edhe të sojna. Që sojna, që tina. Po ashtu bëhen njerëzit më të mirë, duke provuar edhe t'i kenë dhe mos t'i kenë gjërat. Ashtu bëhen njerëz më të mirë. Unë nuk kam pas më dhënë baba jam që parë, o din. Jo, shoku jam. Kur, s'ka ndodhë kjo. Kom punu vetë. Kom gra vetë. Di. Edhe nuk më i më konë, njeri keq me dikën që nuk është i keq me mu. Kur? O shonë zabe s'ka hiq, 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 hiq. Po. Nëse si i keq me mu, kur nuk ka më konë i keq me ty. Bone, bone i keq me mu. E jem të toleru, e jem të të injoru. Ma punët e une, ruju babës, unë nuk las më flajt, se unë jam njeri prisht. Më bo më i qashtu, unë e të vi qështu të natët, rritë të kreveti, di, se unë mësë më pa gjumë, dhe 7, 8 sabah. Po. Unë e të vi të rritë qështu të kreveti, thëmë, qu, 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 qu. A vëdin, muj më ta nxi jetën. Ve jetë të artë, jetë të artë ulla, jetë të artë ulla, që, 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 që. Që? Jetë të artë ulla, unë e vi, ta, ta qes do, që më thonë, qes diçka që të poshtë, që të s'mund, s'mundesh me nejt pisona. Jetë të mbanjë, unë e vi n'derë. Ti prishin nervat, po unë nuk du se s'jam qasi. Edhe s'du më konë qasi.